Humbja e zgjedhjeve të 23 qershorit duket se po nxjerr në pa konfliktet brenda Partisë Demokratike. Ish kryetari i Komisionit të Ligjeve Ilir Usmajli, në një intervistë për Radion Europa e Lirë, tha se kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha e ka prezantuar fushatën si betejë personale. Fitoria dhe humbja këtë herë mund të kishin vetëm një emër, emrin e tij, është shprehur Usmajli. Ai shkon edhe më tej kur thotë se Partia Demokratike pësoi një humbje të thellë në zgjedhjet e 23 qershorit dhe pa kaluar një javë nisi një protestë të shpejtë rigjenerimi me hapjen e fushatës për zgjedhjen e kryetarit të ri. Rusmajli po ashtu ka komentuar edhe hartimin e listave të kandidatëve, duke thënë se kryetari i partisë së vet, pa ndihmën dhe as kundërshtimin e kurkujt, hartoi listat jashtë çdo lloj parimësie dhe justifikimi moral, politik dhe ligjor. Sipas tij, Berisha futi në listat e Partisë Demokratike eksponent të spikatur apo tejet agresiv të Somajtës dhe u kërkoi demokratëve të votonin në mënyrë të kundërnatyrshme për ta. Futi në lista pa pasur fare nevojë kryetarët e partive të tjera dhe u kërkoi sërish demokratëve t'i mirëprisnin ata sikur të ishin demokrat. Po sipas Rusmajlit, Berisha mbushi pjesën tjetër të listave vetëm në bazë të një kriteri, të klientelizmit. Ndërsa sa i takon procesit të zgjedhjes së kryetarit të ri të partisë, Ilir Usmajli u shpreh se ndon se kryetari i partisë ka dhënë dorëheqjen. Procesi po drejtohet nga fillimi deri në fund, prej tij. Lista e deputetëve ishte pjesë thelbësore e pakënaqësisë popullore, por kryetari i partisë deklaron se procesi për zgjedhjen e kryetarit të ri do të ketë në bazë këtë listë famkeqe. Kandidati i projektuar si fitues është po ai, trashëgimtari i fushatës. Sipas Rusmajlit, nëse do të vazhdohet të veprohet me të njëjtën arrogancë me të cilën ata humbën zgjedhjet, atëherë pësimi nuk do të bëhet dot mësim. Zgjedhja e kryetarit të ri nuk do të bëhet dot fillimi i ri, do të ngelet kapitulli vjetër, i lexuar dhe më parë. Rusmajli shton më tej se fakti që analiza e humbjes nuk po i paraprim procesit, bëjnë që zgjedhja e kryetarit të mos bëhet dot fillimi. Kapitulli i parë i fitores, por të ngelet kapitulli i fundit, ose i radhës i humbjes. Gjë që e bën të gjithë procesin të panatyrshëm dhe jo racional. Ish kryetari i Komisionit të Ligjeve ka shtuar më tej se procesi i zgjedhjes së kryetarit të partisë duhet të bëhet i vërtet, të jetë transparent dhe konkurues, të marrë kohë, të bëhet i pjekur dhe me procedura të sakta, pa ndërhyrje, ndikim të parregullt e manipulime. Procesi duhet të nënshtrohet debatit të fortë në publik midis kandidatëve dhe mbështetësve të tyre.